kush ishin motivuesit e dhunës? Dhe si e keni parë ju, zoti Haziri, gjithçka ka ndodhur dje në kuvend? Po pak, për dhe këja kishë organizua një performim politik, edhe që për mes sloganeve, që për mes fotografive, apo paraqitjes së kryeministrit me pami me Pinokios. Dhe kjo performim politik shkaktoi irritim nga ana e antarëve të kabinetit. Ata reaguan shumë shpejt, edhe në mbrojtjet kryeministrit fizikisht, por shtyrja dhunimi i deputetit në dhomën ku është sovranitet, që është kuvendi i Republikës, është përdej pritjeve, është abuzim dhe shkelje e rronës sovranitetit dhe drejtës së përfaqësuese të qytetarëve. Tani mohimet kanë vazhduar mbrana, por menaxhimi i keq, cilja keqe qeverisë, nervoza do të thoja e shumicës politike në Prishtinë, Republikën e Kosovës. Kjo nervoz nga skandali i zbuluar, takimit me Radojqiq, dje shpërtheu në dhunë, patkeqësisht. Mirë, çfarë do lloj gjëje që mund të ketë thënë, çfarë do lloj deklarate që mund të ketë bërë kryeministri i Kosovës në ato momente në foltoren e kuvendit? Është normale që një deputet të afrohet dhe ta t'i hedh ujë kryeministrit? Ky standard i hedhjes ujit, gazit, vezve është nga zoti Kurti. LDK-ja nuk e ka mbështet, nuk i mbështet format e tilla. Ne jemi... Po, përse duhet përsëri?